Në këtë Virgjilje festash, të shumta janë familje që nuk kanë mundësi të gëzojnë të vegjlit e tyre. Ndaj, nisma e bamirësisë në Durrës ja ka dalë edhe këtë vit të bëj surpriza. Për të 5-tin vit rallazit të rinj, organizata, qytetarë dhe biznese në qytetin e Durrësit i janë bashkuar kauzës së tyre për të ndihmuar personat në nevojë ekonomike. Fokusi i ndihmës së bamirësisë ishte tek familjet në gjithë qytetin, duke nisur pranë qendrës deri në periferi, në zonën e spitalës, Porto Romano, Ishkënet, Shkozet dhe Plazh. 47 familje mësohet se u ndihmuan me pako ushqimore, fruta, si dhe veshje të dhuruara dhe aksesorë të ndryshëm. Nismës ju bashkuan qytetarë, aktivistë, organizata të shoqërisë civile dhe biznese, duke dhuruar ushqime ose rroba. Dhurimi monetar mësohet se kapi vlerën e 100.000 lekëve dhe u konvertua në ushqime dhe fruta, duke ju shpërndar familjeve në nevojë. Në këtë ditë të fundit të vitit, çdo kush ka nevojë për përkraje dhe kjo nismë arriti të bëjë shumë familje të lumtura, qoftë edhe për pak çaste.